Pse duhet presi vetëm nga spaku, Mali? Pse duhet presi politika nga spaku, më? Politika nuk duhet të jetë e lidhur me spaku. Jo, nuk është, nuk po them këtë. Nuk po them këtë. Unë po them që struktura e posaçme antikorrupsion mund të ndihmojë që të hapet gara. Pastaj garën duhet ta fitojë politika, duhet ta fitojë vetë politikani, këtu jemi dakord. Por garat elektorale në Shqipëri janë gara që notojnë në palishmëri. Domethënë, nga njëra anë kemi blerjen e votës, dhe këtu SPAK ka vepruar, domethënë dhe në zgjedhjet e fundit ka vepruar, por kemi edhe premtimet e palishme. Domethënë, Partia Socialiste shikohet sot si një forcë e pamposhtur sepse ka pushtetet fini dhe ofron avantazhet që ofron pushteti, vendet e punës, lejet e ndërtimit e tjerë e tjerë. Mirë, këto janë ime të palishme dhe struktura e posaçme antikorrupsion, ashtu siç ndjek thesat me para që blen votën, duhet ndjek dhe këto premtime të palishme që në gjykimin tim dhe penalisht duhet jenë të dënueshme, nëse mund të kërkosh votën dikujt me premtimin për një vend pune, se kjo praktikisht është blerje e votës së drejtë. Do të thonë, nuk është politikë. Dhe ne ta sjellim garën politike në shina, që do të thotë forcat politike të konkurrojnë me oferta politike, me vizione politike, jo me premtime të ngushta, ti më jep këtë, unë të jap një vend pune këtu apo një lejë ndërtimi atje. Këtë do duhet thojë, unë nuk po thojë që Zoti Basha po pret që struktura e posaçme të eliminojë kundërshtarët e tij dhe ai të marrë pushtetin, jo, thjesht hapet gara. Dhe nga kjo përfiton Partia Demokratike Zyrtare, që duhet thënë, domethënë, është e çuditshme, por është e vërtet. Është një forcë politike sot jashtë sistemit. Në me sistem kanë parasysh sistemin 30 vjeçar, ekskluzivitetit politik, domethënë që në Shqipëri ne flasim shpesh për rotacione, ka pasur rotacione, s'ka pasur kur ndryshim. Domethënë ne kemi prezencë sa i duhet për të cilë sa i duhet të tjerë. Dhe këta i duket që i pëlqejnë njëri tjetrin, që nuk e quajnë një tragjedi të madhe ta humbin pushtetin ke njëri tjetri, këtyre ju përmbyset bota si ku pushtetit të dalë nga këtë duar. Pra Albi, nëse kuptojnë drejt logikën të ndë, me këtë logik, i bje që në 2025 sërisht, nëse gjërat nuk ndryshojnë, sërisht Partia Socialiste fiton. Apo jo? Natyrisht thimi, fiton me palishmëri. Do me thonë, në rrasë se, Partia Socialiste do lejohet të bëjë fushat, si shka bërë dhe i djerë, natyrisht që fiton. Sepse thimi këtu që ta bëjmë më konkrete. Për plaset, një vizion politik, do me thëmë një vizion politik i një forcët saktuar politike, apo marim partin demokratike, Zoti Basha artikulon disa teza politike, të cilat synojnë të përmirsojnë jetën e qytetarve, përmirsojnë ekonominë, përmirsojnë shëndetësinë, përmirsojnë arsinin. Ndërkohë, nga Partia Socialiste, i thuhet Albit, Albi, më voton mua nesër dhe ti do fillosh punë këtu. Nuk është garë kjo, kupton?